Miri. Dëgjo, Miri tha një ditë e Prime. O je i keq, o je viktima. Për pyetjen se tha Miri. E shton vet nga një. Miri, sa bukur e tha Mateo, pastaj na zgjohet nga gjumi. Fitore me dinjitet. Miri, Miri, me këtë përgjigje Miri ke orën e sheringës. Hajde. Hajde, do vi. Qa kishte? Qa zora? Ka sheringë. A të gojë shpejt. Jo, ka të pas qartë. Ka sheringë Miri. Kush e kush e bën? Kush e ti e bën? Hajde, Miri, Miri. Rise, rise ka kamera atje. Po që nuk po keq që jetojnë. Nuk ishin shumë, për shembull, më e keqja ishte e Rogerit që duhet bënte 5 komplimenta secilit nga ne. Me zori tha, ja nxorri goja. E mirë që ishte më e bukur që duhet të ftonte një mik nga jashtë. E imja ishte që pash ish banorët se kush donin ata që të fitonte këtë edicion. U zhgënjeve nga ajo që bëj? Jo, me thënë drejtën, biles nuk prisja aq shumë. Nuk prisja. Ishte dizavantazh, as kishte Vetëm Gretën. Selim. Për pse ka qef i madh, me dalë Prime dhe ku din. Kush ka ndonjë nga ato vibe-n? Vibe-at. O Roger, ti do pi Shko si i ke ti, ja, o Mateo. Kush ka ndonjë nga ato? Mateo. Po jo, ma, nga që unë nuk i përdor ato në jetën normale, po këta e kam parë që po të Zoti shtëpisë o Mateo, Mateo, ço më vlla. E të mëshme. Po dhe të merr po normal dhe jam është merr dhe si cilli, po ma i veni ta. Ma i veni ta. Ma mirë me ty dhe fukara. Ma mirë me ty dhe fukara. Ku jam në Miri, Miri, kontrabandë. E kam valixhen plot me cigare, kam buxhetin do me i shit limoni. A jetu kalu pani nga Malizi? Një sekondë se si pa një pyetje. Do prim cigare. Knaqa me ti. Edhe me. Bjeta. Jo. Po keni cigare, keni juve. Ej, po keni Selim, bëni pyetje artikulume, do vinë moderatore diku do gjeni po ju di Selim. Rosh, ora që vendosi për mua, ja. Ti e ka hyni motër, më çun njerëz. Rosh, ti dil jashtë se vetëm për medalje jashtë. Keni ke cigare? Hajde, hajde ti këtu, hajde ti. Do iki te kafja, do iki te kafja. Hajde më këndo një këngë. Ej, Ne të diagnoj. Aman. I, shiko, një këngë që kam punu, e kam punu me thënë drejtën. Po, shko. Që nga gjërat më të bukura që përjetuat, dhe si e ndjerë këtë javë. Dhe si e ndjerë këtë javë. ej, po si ka mundësi më? Po dua të qetësohem pak me rrëfime dashurie. Rrëfime dashurie. A qerë jam rrëfy për dashurinë time ta dish ti mirë këtu. Jo, Ta për shiko. banor, po në intervistë. Jashtë ja ajo që duhet t'jepet. Je Ka në gjëja më e momentin bukur, Po pra. ose që pavarësisht se çdo mashkull si thosh, e përjeton atë refuzimin, po gjithmonë një mashkull Unë të jem njeriu, njerëzit janë më të butët e botës. Por një njeri kaq strateg sa ti e tregon veten. Si se bën strateg në jetën tate dhe ke dështuar në jetë? Është e pamundun në jetë të bësh strategun, se jetën e jetojmë, nuk është si lojë jeta. Ja unë po ta them. Po pse ke përfundu keq në jetë? Po ç'a të bëj? Dhe bën strateg në lojë. Po veset e mia. Por kur mundeshe, kur mundeshe me strategjinë tënde ta fitoje jetën. Jeta nuk është lojë. Po, jeta nuk është lojë. Po çdo njeri ka një strategji. Jo, ka po një strategji. Unë nuk e kam Do pas. rritesh, po Unë do nuk e kam rritesh. pas. Po atëherë ç'duhet strategu Këtu s'kam lojë ty? bese unë. Po ç'a duhet Këtu nuk kam strategu bese. lojë? Nuk luj lojra fatit Si unë s'ke këtu. vese? Nuk kam. Si s'ke vese? Nuk kam pra. Po ke vese edhe këtu. Këtu ç'a kam këtu? Po nuk e lojën e fatit, Ma po jepi ke ves vese tu, tjera. hajde, ç'a kam këtu? Plot vese, ja këtë që po bën tani e ke ves. Ç'a po bëj? Ja këtë që s'ri dot me një vend e ke ves. Pse? Po e ke ves e kështu je. Ç'a ka? Ej.